që sapo dëgjuan titullohet Pa ty, një këngë cilën e kanë sjell bashk Big Basta dhe Kelly duke rikthyer në kohë pasi është një këngë legjendare e Top Fest nga Upstream dhe Kelly, nuk di e Top Fest 5 e vlerësuar në atë kohë, por gjithsesi, çunat i kemi sot në studio, Big Basta është këtu, Kelly është këtu për të na folur pak për këtë risjellje të kësaj kënge me nota të reja dhe me një çështje që ajo diskuton. Mirëmëngjes një herë, mirë se erdhët. Shkënaqësi që u kemi. Mirëmëngjes. Po, na tregoni pak, pra kënga, siç po flisim bashkë këtu në studio, flet për divorcet. Dhe për një divorc, në fakt, po që përfaqëson shumë divorce. Këto që i dëgjojmë vazhdimisht edhe në lajmet her pas here, jo vetëm në statistika, por edhe historitë njerëzve që ne i njohim, për shembull një çift që ti i ke njohur bashkë, i ke parë të rrisin fëmijë dhe një ditë pasaj ata të dy shkëputen. Dhe se si kjo kjo prishje e një martese, një familje, e një shtëpie, shpesh herë rëndon shumë edhe mbi burrin, i cili duhet mbaj atë figurën stoike, të tregohet i fortë, shtrëngoj dhëmbët, eci përpara, por që për brenda vuan shumë. Është shumë e vërtet. Ndoshta kemi dashje të jemi pak edhe më sinqert te kjo mënyra të shpjeguarit të ndjenjave të mashkullit, të burrit, pra kur ka një divorc, sepse shpesh herë edhe këngët që janë së fundme gjithmonë janë të anuara nga le të themi që të jenë më pranë ndjenjes së femrave, shikojnë nga këndvështrimi femëror. Pra ndoshta kemi ardhur edhe pak i kemi ra më ndryshe, pra edhe më thellë. Edhe unë mendoj që gjithsesi nuk mjaftojnë vetëm 38 vargje që të shpjegosh një ndjesi pa tjetër. Numëruar Big Basta. Po aq janë. Sa shohim me numërime, nuk mjafton, por megjithatë jemi munduar që ta shpjegojmë pak a shumë, edhe pse kënga është legjendare e Kellyt me çunat, me Upstream. Bashkëpunimi faktikisht ka lind shumë më përpara, edhe që më përpara e kam pas atë idenë se nëse do t'ja merrja Kellyt atë refrenin, le të themi, nëse do ta bashkëpunoja me Kellyn atë këngën, do t'ja kushtoj pikërisht kësaj çështje. Pra nuk e di, e kam pas ndjesi. Edhe pse kurse kam provu vetë, them drejtën, por jam munduar që të futem në mendjen edhe mos e provoshim, jam munduar që të futem në mendjen e Po. Jo, faktikisht është një version i ri, duke u bazuar tek ndjesia e vjetër, tek ajo që përcjell kënga. Faktikisht që kur dola nga Big Brother, ishte një kërkesë shumë e lartë për ta rikthyer këtë këngë, për t'i dhënë një refresh, një rinfreskim. Po, një rinfreskim duke sjell më me tingujt e momentit. Dhe faktikisht me Gerin kemi pas folur shumë kohë përpara për ta bërë këtë këngë dhe mendoj se ka qenë simbiozë e saktë e bashkëpunimit, pasi pak a shumë jemi të dy këngëtarë të një brezi, të një gjenerate dhe deri diku e njohim mirë njëri tjetrin dhe limitet se ku i përkasim. Kënga absolutisht është pritur jashtëzakonisht mirë dhe falenderojmë gjithë dëgjuesit. Është numër 2 në top list me qira fjala. Po, vendi i dytë, po. Dhe realisht është pritur mirë dhe domethënë i prisja pak kritikat për sa i përket po pse ke kap femrën, jo ke kap mashkullin, po kjo mendoj është një temë që i përket të gjithëve. Është një temë që realisht po e dormon atë shoqërinë, atë familjen e vogël shqiptare që po e përjeton në këtë moment. Në fakt është një trend i ri ky rikthimi i këngëve për të ripërjetuar emocionet, edhe se faktikisht emocionet edhe çështjet sociale janë pavdekshme, nuk është se kalojnë. Pra, sa e rëndësishme është për brezat e ri rikthimi, ky trendi. Dgjoj, gjithë bota po ta shohësh tash në për rikthim, është bërë modës, domethënë që të bëjnë rikthim ose bëjnë remake këngëve të vjetrave 60, 70, 80 dhe ato po ecin më tepër, domethënë sepse normalisht kthejnë pak atë nostalgjin, kthejnë atë tingullin e bukur, kthejnë tek muzika e vërtet, sepse realisht në momentin që ndodhemi tregu është pak i hapërdar, domethënë është pak konfuz për sa i përket tingujve dhe muzikës. Kam përshtypjen që për sa i përket hip-hopit, hip-hopi gjithmonë kështu ka qenë. Gjithmonë hip-hopi ka marrë sample të vjetra,
Patjetër. Të viteve 70, viteve 80. Që nëse dinim, mësoni më vonë. Tjetër gjë që ne nuk e dinim, pra gjithçka këtu vjen. Domethënë ose kryesisht, sidomos le të themi producentët e ri të hip-hopit mundohen që të krijojnë nga zero. Është shumë mirë që të krijosh nga zero, por gjithmonë frymëzimin do ta kesh nga këngët e vjetra. Pra nga krijimet e vjetra dhe duhet të kesh një database të atyre këngëve, pra le të themi, qoftë edhe në mendjen tënde dhe në pëlqyeshmërinë tënde. Nuk mund të nisemi vetëm tek fakti që na pëlqejnë këngëtarët e huaj edhe hajde të bëjmë diçka si puna atyre. Ne kemi shumë këngë të bukura. E sidomos edhe nga këngët e Top Festit, edhe vetë jam produkt që kam dalë edhe në Top Fest për herë të parë. E sidomos festivalet e vjetra, pra është një formulë e cila funksionon. Nostalgjia gjithmonë funksionon dhe gjithmonë ka për të funksionuar. Kur vjen te tematika e kësaj këngë, pra që përjetimi i një burri, i një ndarje, një divorci që nëse e shikon nga larg edhe cektas thua që ja shpëtoi ky tash u doli prap në treg, do gjej në një gocë tre, do filloj nga e para, do bëj qejf. E kupton, kjo është shumë larg së vërtetës. Dhe ju në këtë këngë të keni shprehur, edhe në vargjet e tua është ajo çfarë del. Keni pas si thosh përvoja të ndoshta miqve, të shokëve, të tjerëve, ku jeni nis për ta shprehur këtë gjë? Që burri e vuan një divorc po aq shumë sa një grua, ndoshta edhe më shumë. Tani të paktën për le të themi brenda familjes time të madhe, pra se nuk kam pasur asnjëherë raste të tilla në familjen e ngushtë. Në të gjitha rastet meshkujt pra burrat kanë kaluar në shkatërim total. Mbas ndarjes. Pra jo për faktin se ish gratë të tyre janë treguar shumë të këqija, kanë dashur të marrin këtë, por thjesht divorcin e kanë përjetuar shumë keq. Vetmia që vjen mbas. Vetmia dhe pastaj të nisësh një jetë të re të mbytur me vuajtje, alkool e gjithçka. Kjo ka ndodhur tek disa familjarë të mi. Dhe ato i kam marrë shumë për bazë, them drejtën. Por mendoj që thelbi që ne kemi dashur të tregojmë te kjo këngë është tek ringritja, tek forca që duhet gjej njeriu që mbas çdo vështirësie, e thot Geri shumë bukur, domethënë del dielli. Domethënë mbas çdo vështirësie del dielli. Sa do natë gjatë jetë, patjetër. Do ketë një mëngjes. Patjetër, absolutisht edhe praktikisht domethënë i kushtohet gjithë atyre personave që realisht ndoshta po e kalojnë këtë gjë dhe ndoshta mund të jetë dhe një fije shpresë duke dëgjuar, duke krijuar një mendim që dëgjoj, ti do ja dalësh në fundit dhe nuk ka asnjë gjë të keqe sepse fundit jeta vazhdon dhe do shfletosh pas asaj faqes që ke grisur. Me ty, pa ty. Jo, është interesante. Deri diku më pëlqen ajo brishtësia e treguar. E kupton se gjithmonë jemi në këtë konceptin e mashkullit të fortë që është në këmbë, është kjo panorama kaq e ftohtë që nuk është me realitetin dhe më pëlqen të tregohet realiteti. Dhe përpos kësaj, në fakt të këngë të tilla mua më pëlqen ti ata shoj me të dyja palët, me gjitha palët, se gjithmonë jemi në një situatë ku ndarjet masive dhe vuajtja edhe është problem në këtë shoqërinë. Pra, doja të shkoja më shumë në intimitet të familjeve tuaja të bukura, ti me Vesën, ti me Enisën, ju kanë qenë pjesë e projektit, ju kanë ndihmuar në ndjeshmërinë, ju kanë dhënë ide. Vesa është një këngë për divorcin, këndohet nga dy burra të padivorcuar. Jo, ka një far poezie kjo gjë. Ka një poezi kjo gjë. Po them. Kupton, mua më pëlqen. Artisti gjithmonë mundohet të futet në lëkurën e asaj se çfarë ndodh. Sigurisht edhe bashkëshortet kanë qenë pjesë Vesa super artiste, no? Patjetër. Edhe Nisa është një nga mbrojtësat më të mëdha të grave. Po. Edhe kishim disa gjëra që ndoshta nuk binim dakord, por ama tek tema, për sa i përket temës për cilin po flet dhe po ligjeron, është diçka që realisht ja blen të flasësh. Qoftë dhe për femrat, qoftë dhe për meshkujt. Absolutisht. Mendoj që kur vjen nga dy persona që janë të mbushur nga ajo pjesë, mungon gjithë ajo pjesa e mllefit.
në këngë, mungon që edhe realisht goditet ajo pjesa sociale. E kupton në mënyrë më të bukur. Patjetër. Sa të rëndësishme janë familjet tuaja për ju? Nga shkalla 0 deri në 100. Si duash ti? 1000. Janë shumë të rëndësishme, patjetër që po. Plus që të them drejtën, unë frymoj me familjen time. Jam non-stop me vesën edhe me djalin që nuk do kisha imagjinuar ndryshe. Edhe nëse më përpara kam marrë disa vendime, le të themi që të largohesh, sot nuk mund ta bëj dot pa to. Sa foto të bukura po shikoj tani në monitor. Janë shumë të rëndësishëm. Kelly. Absolutisht është baza. To bëjmë çik qefin gocave. Jemi pak kështu. Patjetër, domethënë familja është baza e ekzistencës që një mashkull ka. Domethënë është ajo shtylla kurizore në të cilët duhet mbajmë ato parimet tona dhe duhet mbajtur fort, duhet luftuar fort për familjen. Se kjo është një gjë që familja është në sulm. Ne e dim këtë dhe do më gjithë kjo koha moderne që po jetojmë edhe individi i lirë që jeton jetën në plotësinë e tij, nuk duhet të ketë pranga që ta përmbajnë e gjithçka tjetër. Kjo është rrena më e madhe që është shit atje jashtë, domethënë sikur një burr ose një grua është e lirë kur nuk është e lidhur me dikë tjetër. Po 1 dhe 1 bëjnë më shumë se 2 me sa duket. Familja është patjetër këtë gjë kanë brezat e rinj, domethënë kanë mundohen ta anashkalojnë duke qenë pioner të asaj që unë jam i lirë, mund të bëj çfarë të dua, mund të kem 1 grad, 2 grad, 3 grad, por te kjo lloj gjë harrojmë atë që është thelbi më i rëndësishëm, domethënë është ajo familja vogël në cilën ti shkon darkë, ke fëmin, ke bashortën që të pret, domethënë mendoj se avash po largohemi deri asaj tradicionale. Unë mendoj se jam shumë rahat tek tradicionale. Duhet ruajtur, është institucion. Unë mendoj që qëllimisht institucionet e familjes kërkojnë që ta largojnë nga realiteti i vjetër pra që ka qenë. Absolutisht jam kundra patriarkalizmit, të gjitha, por unë mendoj që familja është shumë e shenjtë. Dhe kjo fakti të dhënit forcë një gjini ose një gjini tjetër thjesht kërkon që ta shmitizoj familjen. Qoftë si koncept, qoftë edhe si institucion, si shenjë të ri. Dhe nuk e di, kohët e sotme është shumë e lehtë, e sidomos për realitetin shqiptar, ku në 80 ose 90% të rasteve gjithçka është një gënjeshtër e madhe. Pra gjithë këto hutimet dhe këto gjërat që kemi përreth, pra le të themi, qoftë nga rrjetet sociale edhe në jetën e përditshme të shumë njerëzve që ne shikojmë që në dukje janë shumë mirë dhe janë shumë të kapur, por nga krau tjetër ne dim shumë mirë se si ato janë ose si ndihen në të vërtetë dhe kanë një prirje, sidomos çiftet e reja që ti marrin ato si shembull, pra nëse diçka nuk shkon mes tyre, pra le të themi presioni që ka tani më leni të flas për një mashkull, presioni që ka një mashkull, nëse nuk është i suksesshëm sot, pra le të themi qoftë në punën e vet, qoftë edhe në ambicet e tij që ka dështu totalisht, sepse ka paragjykimin e të gjithëve. Po pse femra jo? Pa filloj. Jo, nuk po. Tani unë thash më lejoni të flas për meshkull, patjetër që edhe femra po. Nuk thash asgjë. Patjetër që edhe femra po. Por të paktën flas nga këndvështrimi i një mashkulli. Pra, mendoj që është tepër e vështirë nëse një mashkull dështon. Pra, nuk ekziston koncepti që më i fituari është ai që ka dështuar më së shumti. E kuptoj çfarë po. Pra më i suksesshëm është gjithmonë ai që ka dështuar më shumë. Ai është gjithmonë ai që ka dështuar më shumë. Pra po se njoftë disfatën, ti nuk mund të jesh i sukses, se nuk e di rrugën për të shkuar për lart. Dgjoj, kam i shpreh, domethënë që edhe kur nuk e bëj diçka mirë të dështova me sukses. Po. Tek pjesa e kësaj. Ajo është po mendimin tim është dështimet janë ato që të bëjnë ndoshta më të fortë, por që me çka kam kuptuar këto kohë është komercializimi i familjes. Domethënë e bën si diçka që është trend. Domethënë familja nuk duhet të jetë trend, nuk duhet domethënë jo domosdoshmërisht duhet të tregosh lumturi, sepse jo çdo ditë është e lumtur. Jo
domosdoshmërisht duhet të tregosh që ti je i pasur, je i kamur. Sepse ka shumë familja është ajo që është më kamur, është më shumë pasad dhe nëse ti shikon postimet në Instagram vazhdimisht, sigurisht depresohesh sepse ata kanë nxjerr më të mirën e tyre. Kur janë në një vark, kur janë në një udhtim, kur janë në një hotel, kur janë në një restorant, kur janë ashtu dhe thua, këta të gjithë bëjnë qef, gjithë këta jetojnë kaq bukur, domethënë ne prap te grosha kur kthehemi, është pavërtetësia e asaj krijohet depresioni. Pra tek partneri jo do i thua shive këto. Shi si duket gruaja. Po ti ç'a bë? Shi si duket burri asaj. I bëni buzët ajo, po ti ç'a? Ose shifa ai me ç'a po merret, po ti me ç'a po merret. Pra kjo është rënë e madhe pra. Se mashtrim. Presigjator janë si atë që nxjerr levurin nga kapela, shikoj ç'po bëj unë. Po gjithsesi, unë e them gjithmonë, aleanca më e suksesshme në historinë e njerëzimit është aleanca grua-burr ose burr-grua. Vetëm kjo e ka çuar përpara. Gjithë tjerat pastaj janë pesë me hiç. Po mirë, me vesën, me që e përmendëm vesën. Do një bashkëpunim, do një duet bashk apo dashuria veç, biznesi veç? Jo. Sikur të ishte ashtu. Nuk janë të ndara. Nuk janë të ndara gjërat. Pra, e cekëm çfarë jashtë aty, thashë po punoj albumin, por nga krau tjetër po punoj edhe albumin e vesës. Pra, po merrem edhe me albumin e vesës. Pra, në një farë forme edhe ky quhet një bashkëpunim. Ndoshta bashkëpunim, le të themi në këngë tjetër, akoma jo. Por e kishim një të fundit që pa të marrë pjesë në festivalin kombëtar para 2 viteve. Po ti do të kesh një zë në albumin e gruas. Dua të dëgjoj të marr albumin e vesës, dua të dëgjoj edhe ty. Patjetër që po, po do ta mendoj mirë. Pra, në këtë moment jam duke u marrë me tekste. Sa vjet u bë bashk? Që nga 2011. 2011, 2026, domethënë 15 vjet. Kemi filluar të ngjajmë tani me njëri tjetrin. Me hir e njëri tjetrit, vërtet. Kështu ndodh. Por që jo jeni vesa ishte këtu para ca kohësh që bëm një emision bashkë. E ti e di që unë e vlerësoj shumë edhe jeni me vërtet një çift, domethënë për te artistëve edhe njerëz me taban, siç thua, kështu që kam qejf të dëgjoj edhe kur këndoni bashkë. Kelly, ti do kënosh me gruan? Po. Tek pjesa e këndimit duket se Enisa është favorite, por shkruan bukur. Shkruan bukur dhe tani kemi filluar këtë pjesën e bashkëpunimit me tekstet. Okej. Shkruan mirë. Kështu që do ketë ndonjë patjetër bashkëpunim artistik edhe midis jush. Patjetër. Po më ndihmon një 2 këngë që i kam dërguar demon, se ndonjëherë ke pasur si thënë, domethënë nuk të vinë shumë ide dhe një mendje e freskët është gjithmonë plus në krijimtari. Një sy tjetër domethënë për ta parë atë. Shumë mirë. Unë për këtë pjesë ju uroj shumë suksese. Edhe Kelly ti ke qenë edhe në Big Brother. Flasim prap pak edhe për Big Brother VIP 5. E ke parë? Me pjesës jo shumë, pasi unë kam qenë goxha i impenjuar për sa i përket regjistrimit këngëve të reja dhe gjithë. Kështu që por që ka qenë goxha dinamik. Kam vëre njerëz që kanë tregu vlera dhe njerëz që nuk kanë mund të tregojnë vlera, për shkak se Stenaldo ka tregu goxha integritet në atë posturën e tij, domethënë artistike dhe njerëzore. Pastaj ka të tjerë që ndoshta dhe i kanë humbur disi rrugës vlerat, ose i kanë harruar që i kanë aty, domethënë ne i njohim dhe nga jashtë. Dhe uroj që t'i gjejnë ndoshta edhe kur dalin. Uroj që t'i gjejnë ndoshta edhe kur dalin. Sepse ndoshta ajo shtëpi domethënë duke qenë se të dy vim nga eksperienca të ndryshme, të bën që ndonjëherë dalësh dhe nga vetë dhe të humbasësh ato virtytet, ato vlerat që deri diku ty të mbani parë se ty e brenda. Unë e di, mund ta shoh që është e vështirë. Nuk është një lojë e lehtë, domethënë kur ti me vendimin e kam ekspert, e kam bërë ekspert Blendin për këtë. Unë se kam provuar ndonjëherë vet, por që është një lojë e vështirë. Do hy vitin tjetër. Edhe izolimi, edhe gjithë këto gjërat e tjera. Ne kemi edhe një koleg, domethënë ju më shumë Miri për shembull nga West Side Family që është në Big Brother aty. Së gjithmonë e lehtë. Ja. Nuk është gjithmonë e lehtë. Mirë ka pas shumë vështirë, qoftë nga zgjedhjet e veta që ka bërë në lojë, që nga fillimi deri më tani, edhe shpesh herë edhe ai ka humbur rrugës, pra
le të themi, sepse për mendimin tim Miri me aq vite karrierë sa ka, duhet ta mbante atë pozitën e vet, duhet ta mbante atë pozicionin e tij, e të mos lejonte asnjëri që të fliste diçka kundra karrierës së tij. Pra, për mendimin tim ky është gabimi i Mirit, edhe deklarata që ka pasur në fillim që e kam si vajzën time. Kundrejt Selinit. Ajo për mendimin tim ka qenë komplet kryefjalë, vetëm ajo fjali. Uroj shumë që ta fitoj Miri nga gjithë ato që ka mbetur, sepse përfaqëson atë targën VIP mbrapa të Big Brotherit. Nëse kam përshtypjen që Shiko, Bigu të zhvesh pak nga titujt. Nuk ajo targa VIP, gjitha ato gjëra dhe deri ku është targa formatit kur ka Big Brother VIP, duhet që VIP-a të jetë VIP edhe nuk bën to, shiko. Bigu është një format i cili targa VIP vlen 10 ditët e para. Atëherë kaluan ato 10 ditët e para, pa aty pastaj studiohet sjellja, njeriu, përvoja, se ndoshta deri dikush do fillosh dikush, e kupton? Kështu që ka VIP-a, ka edhe persona që i pëlqen ajo botë, kanë cekur pak, nuk kanë pasur fatin të kenë aq famë në fillim, si mund të ishte Selini, por tani është VIP. Edhe ajo e ka rritur veten aty brenda, kështu që ishte shumë e suksesshme për mendimin tim Hedi, edhe kur ishte thjesht Big Brother Albania. Okay. Po tani po kapesh me formatin. Jo, unë nuk po kapem fare me formatin. Unë po them, sepse me që e cekëm Mirin, unë po them që edhe kam deklaruar dhe më përpara, kam edhe un podcastin tim që diskutoj për Big Brother kryesisht, edhe them që për mendimin tim, ai që do ta fitojë aty, duhet të jetë i vetmi VIP real që është në atë shtëpi që është Miri. Po, nuk është një argument të jesh thjesht VIP dhe ta fitosh formatin. Dhe vëmendjen e kam marr. Okej, unë mendoj që ngarkesa e të pasurit një karrierë shumë vjeçare është thik me dy presa në këtë kjo është e vërtet. Në të tilla formatesh, sepse është ngarkesa që ti po hyn brenda, ke një bagazh për 30 vite që ke çfarë humb, kurse ke njerëz që ndoshta siç po thoshte edhe Edi, e kanë cekur paksa botën e showbizit dhe e shohin aty, e kupton? Normalisht si një trampolin për të hyrë më tepër në botën e medias, prezantimit, këngës ose kudo qoftë. Ndërsa personat që kanë bagazh gjithmonë kanë rrezikuar. Gjithmonë kanë rrezikuar. Me këtë mund ta mbyllim sepse është si një lojë ku ti shkon all in me ato që ke. Secili me ato që ka. Kush ka pak rrezikon më pak. Aty është gjithë çështja e personaliteti. Nuk ka të zhvesh nga gjithë titujt. Mi prapë, si ty mbas 20 vjetësh karrierë, edhe po e vë atë 20 vjet karrierë aty, ke rreziku më shumë, siç po thotë. Mund të jetë që njerëzit kanë një pritshmëri ndaj teje dhe aty të shohin pastaj edhe ka edhe artista që janë ngritur shumë më shumë, i mendonin për shembull arroganta, kanë dalë aty që ishin shumë të brishtë dhe i kanë dashuruar njerëzit ato. Kështu që varet prandaj them. Të gjithë fitojnë në fund sepse fama që ti jep formati, këto gjërat shfrytëzohen, domethënë askush nuk mendoj që ka dalë në një Big Brother i humbur që futan Big Brother është shumë e rrallë ajo gjëja. Domthon loja është e tillë, vëmendja është e tillë, sot është ekonomi vëmendje dhe kjo është e sigurt. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit që ishit me ne. Ishte kënaqësi që kishim këtu. Big Basta, Kelly, kënga quhet Me ty, pa ty. Nuk, si është? Pa ty. Shumë suksese çuna. Shumë faleminderit. Kthehemi pas pak.